Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Qysh nga dita e parë që Edi Rama është ulur në karigën e kryeministrit, kanë qenë të shumta formulat e artikuluara publikisht për rrëzimin e tij. Po kaq të shumta kanë qenë edhe zotimet se orët e tij do të ishin të numëruara me tiktake që thjesht kanë hyrë në arkivën mediatike. Këto premtime u përsëritën skandal pas skandali, ku disa pritën votën dhe disa fjalën e ndërkombëtarëve, disa pritën protestën dhe disa të tjerë revoltën, disa paqen dhe të tjerë dhunën. Kryeministri herë është goditur me vezë e herë me bojë, çizme, ujë a miell. Herë i është zënë rruga e herë i është bllokuar hyrja. Tubimet herë kanë qenë të qeta e shumë herë radikale, brenda dhe jashtë parlamentit. Të gjitha janë përdorur, një më pak e një më shumë, por ajo që dim sot është se ai ka mundur të rezistojë të gjitha skenareve dhe vijon të qëndrojë në godinën e gjithë pushtetit, aq shumë të lakmueshme nga politika. Por edhe majoranca ka reaguar me të gjitha format, jo vetëm për të sulmuar kritikët, së fundmi duke përjashtuar në çdo seancë deputetët opozitar, të cilëve veç oponenca u ka mbetur. Pavarësisht formulave të përdorura, të gjithë liderët në fund janë dorëzuar votës së shqiptarëve, e cila për herë më tepër humbet forcën, jo vetëm sepse shitet, por sepse blihet lirë. Por çfarë po sjellin protestat e opozitës? Çfarë quhet revolucion dhe a janë këto organizime manifestimi një revolucioni? Deri ku mund të shkojnë protestat dhe ku ndryshojnë ato nga protestat e kaluara? A mund të rrëzojnë ato një qeveri? Çfarë na ka treguar historia politike në të shkuarën? Edhe sa kohë do të zgjasin përplasjet dhe përjashtimet në parlament dhe kampet politike ti fokusohen më pas debateve konstruktive dhe jo luftës ndaj njëri tjetrit? Kush janë rrugët që i kanë mbetur opozitës në përballje me majorancën dhe si mund të mbledh sa më shumë njerëz rreth vetes? Për të gjitha këto, jemi sot në Now, jo vetëm për të analizuar, por pse jo dhe për të rekomanduar zgjidhjet. Pasigjet.